Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirëmshmit, mëshirëbërësit. Gjëmimi, çfarë është gjëmimi? E si mund ta dish ti se ç'është gjëmimi? Ditën kur njerëzit do të jenë si kandra të përndara, dhe malet do të jenë por si lesh i shprishur. Atëherë, ai që peshat do t'i ketë të rënda, do të jenë në një jetë të kënaqur, kurse ai që peshat do t'i ketë të lehta, nëna e ti do të jetë havije. E si mund t'a dish ti se ç'është ajo? Një zjarr i flakruar.